Mirë se erdhe qofsh në Best Game TV. Unë jam antari i ri Best Game TV. Unë quhem Kushtrim Dhuraku. E din që tron video, shë shohin. Shok që janë atë lytë pjesën e të rejtë Horror Hospital 2. Shkoj ka shkoj ta di shkoj më në nështë. Që të nuk e dikoj. A më nërë shkoj të ajo dira për më nësë? Shkjo, jo e të e qetra, jo të që kjo. Shkjo, jo e po që të që të më di shkoj bëjnë këtë në. Të në që këshiri këjtë është duke në të sejnë që kemë të oke dhe dulë që elëci. Që që të? Që duke në dhe dulë që elëci. Së të isha ka pëmash. Që e ma qëllë ty? E qëtë? E qëtë tu? Që është ku dalë edhe një. Baj shpejt, shpejt. Sona më zemë. Që e kejtë? Gabi me tru sa video në për me në ash. Jo, plodoj dhe që e, ka duhet me shku ma? Të poshtë atë dhe na? Të mas, së mëjshë me i të poshtë. Se? Këshire? Jo, po mëjshë, të aj së mëjshë. E të ba të aj së mëjshë me i për shku të me. Se? Që? Që së mëjshë me i për së mëjshë me i? Nuk e di. Ushtë Shti Që jelë të lipke? Po hishe dika ishin këtë ungrë mishë sene. Të po Së përta shumë i aftë. Po shko. A, du të mika! Po. Hajde urime. Usho. Nja. Jo, të së pëtë shqipkon. Kur t'ja frosh. Ka dole shqipkon. Të po. Të shpia, mori. A të këtë me gjilë të një qëllës? Qëllës më për menja. Ha? Së më mërë menja më dhe? Jo, ki ju mërë do dokumente. Po edhe unë e duna që ta më mërë. Eve që lideren. Të soba e funit, e di ku a për me qëllë dherën, që a gjënë funi ishin. Sta. Ku ishin për me qëllë dherën? Jo, ka qëtëra unë. Sta. Jo, mas, mas, që këtë një. Eh, që të tonë ishte. Ishin dokumentet. Njëra këton ka i jaja. Se di. Nële? Po. Së po shonët. Unë qëllë dherën. Shëj e tonë. Që të të vo? Nuk e ti. Që e ki drejt të do, se të të të... Që po ma? Që të lere? Po që ma që? Të që... Nëllë të që... Që? E të që kjo? E që të në ishin? Pak ma ma zë shmë shu? E të po... E atë që të shkoj që edhe dhe, no? Në dhe mërë me një epitisë. Më kohë në të shumë e bëmë në zëtë një dhe ishme dhe. Kohë në të shumë. Ajde ngojnë pak ma fila. Shih.
Shërbim të qërë një kofë. Se kofë ishtë? Më dorë vë dëshemi. Kur, së jepë të komitë të asojme. Fy emë. Po amërë me njësë ju ka përqi kjo video, mos arrimi më like, share, comment, subscribe, dhe shimë video në rrasë.